Zotë Ministri, mirë se erdhe, ju falenderoj shumë. Për respektin që keni ardhur, po ta kemi po dhe thumonc. Un kam një diçka të vogël, personale. Un ka pas punësitë e mia, s'mund ka merrë bo aplikim në shtëpisë. Edhe një fjalë për tremetit. Se kuptoj, çka ke pas? Kam pas hallet e mia familjare, s'mund kam arritë të merrë bo aplikim në shtëpisë. Kam pas problemet e mia. Edhe erdhe dje. Edhe më tha nuk bëhet. Se kam marrua fati. Ku ka gjë që s'bëhet? Kështi, kaq, unë t'kam asë i gjonë tjetër ma gjatë. Ju bashkë, falenderoj shumë. Bashkë të dy direkt të ashti. Kam shumë respekt që i gjonë të do të bërë për thumonin. E zgjidhim, si e kemi bërë gjithë aplikimin, da i që të bëjtë ashti? A i do... A i nga Italia gërë? Nga Italia, ishë në Itali? Unë nuk rrinë Itali, unë rrinë. Ku ishë? Jose nuk duke shërte si ishë këtu? Jo, unë rrinë Shqipëri. Po kam pas punë të mia jashtë edhe në familje. E pra jashtë edhe, po jashtë edhe, nga erdhe nga Italia erdhe. Edhe se nga Italia erdhe nga jashtë edhe vëlla, po erdhe me notë, se kuptoj. Po nga Italia nga Italia, pra ai ka nga Italia, Italia ka bllokuar fluturimin andaj, ai ka pas probleme, ka ardhur me vonesë, kjo duhet zgjidh. Unë do të ndihmoj ty, ti më thua mua jo, s'ta them nga erdha. Thuaj pra nga Italia të shkretën. Do ta zgjidhim. Do ta zgjidhim marrë kjo punë. Kaq, mos kam ne problem tjetër. Por e u zgjidh pra tash çdo. Faleminderit. U zgjidh, mbaroj. Ja rrin kom prap. U zgjidh pra. E do ta shih këtu. Ta bëj un aplikim, u zgjidh. U zgjidh. Vetëm këtu ndodh që mërzitë njerëzit kur thu u zgjidh, se dun luftë.